Europa ishte premtimi më i madh i Shqipërisë postkomuniste. Sot Europa është ende premtimi më i madh për të ardhmen e përbashkët europiane të rajonit ku jetojmë. Sot Ballkani perëndimor ndodhet në një proces integrimi shoqëror dhe ekonomik për të qenë pjesë e familjes europiane. Europa sot, arritjet, sfidat dhe procesi integrimit evropian të Shqipërisë vijnë në një prodhim të Radio Tiranës në emisionin Europa për të gjithë. Përshëndetje të nderuar dëgjues, drejt për së drejti në Radio Tirana në emisionin Europa për të gjithë të nderuar dëgjues nga zemra e Tiranës. Jemi pikërisht me emisionin i cili sjell diskursin me qytetarët, i cili sjell diskursin me ekspertët të cilët merren fush me çështjet e integrimit evropian. Natyrisht, për të qenë edhe konform me të gjitha linjat që po zhvillohen në këtë moment, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në kancelaritë evropiane, duhet thënë se java ka qenë nga enjta në të enjte, java ka qenë me vërtet një javë intensive. Deklarata politike, deklarata publike, qëndrime nga forcat politike në majorancë, por qëndrime edhe nga forcat politike në opozitë, por gjithashtu kemi patur edhe deklarata të personaliteteve më të larta të diplomacisë së Bashkimit Evropian, por edhe të vendimarrjes së Bashkimit Evropian. Natyrisht nuk ka deri më këto momente një qëndrim të qartë të 28 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian në perspektivën për të çelur negociatat me Shqipërinë, por ka deklarata nga presidenti i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, i cili vetëm dy ditë më parë ka vizituar Tiranën zyrtare, gjithashtu ka patur një deklaratë edhe të presidentit të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker sot në Athinë, ai është drejtuar parlamentit helen dhe gjithashtu ka dhënë dhe një mesazh të qartë mbi perspektivën e Maqedonisë, gjithashtu edhe të perspektivës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjithashtu ka pasur deklarata të njëpasnjëshme edhe të kancelarive evropiane, ka qenë deklarata e zonjës Merkel dje përgjatë një takimi që ajo ka patur me kryeministrin Rama, gjithashtu kreu i diplomacisë shqiptare zoti Bushati po zhvillon disa vizita që quhen vizita lobuese përpara samitit të Sofjes. Gjithashtu në këtë linjë ka pasur edhe takime në nivel vendor, ku delegacioni i Komisionit Evropian ka bërë edhe prezantimin e progres raportit dhe diskutimet fillestare me elementë të tillë si gazetarët, shoqëria civile, i është dorëzuar edhe deputetëve natyrisht, dhe janë bërë ballafaqimet e para. Në fakt, efektet do të shikohen pak më vonë. Gjithsesi, përpara se të përpara se të prezantoj të ftuarit, do desha që të kishim në deklarata të kryqëzuara pikërisht çfarë ka thënë kryeministri i vendit Rama, gjithashtu dhe kryetari i Këshillit, presidenti i Këshillit të Komisionit, presidenti i Këshillit të Ministrave të presidenti i Këshillit Evropian zoti Donald Tusk, i cili ka vizituar Tiranën zyrtare ditën e martë. Ne jemi plotësisht vetëdijshëm për të gjitha sfidat dhe vështirësitë që na presin në këtë proces, ashtu si kundër kemi bindjen e plotë se këto sfida dhe këto vështirësi janë të kapërcyeshme vetëm përmes këtij procesi bashkëpunimi dhe ndërveprimi që deri tani na ka sjellë në këtë pikë mes vendit tonë, Komisionit dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. U ndalëm edhe tek një ndër elementet kyç të procesit dhe një ndër arritjet më domethënse të vendit në këtë proces, që është reforma në drejtësi dhe rezultatet e vettingut, si edhe patjetër diskutuam për ecurinë e mëtejshme të kësaj reforme dhe gjithë reformat të tjera. Presidenti ka pasur gjithmonë fjalët e duhura për ne, ka qenë gjithmonë një inkurajus i vendosur i Shqipërisë dhe yni dhe për mëtej i kaloi fjalën me mirënjohjen që ai sot është në Tiranë dhe me shpresën që ai do ta vlerësoj që pas disa muajve të pazakonshëm pa diell, ku gati-gati në uduk se jetonim në Londër, arritëm me sukses të apresim me një diell që shkëlqen në lartësinë famës D,
dritës në vendin tonë. Kura vendi im nisi bisedimet e ngjashme rreth 20 vjet më parë, ne e dinim se shumë çka duhej të ndryshonte në Poloni. Megjithatë, vendosmëria e plotë e klasës politike dhe mbështetja e njerëzve të zakonshëm e bëri ëndrën tonë realitet. Dhe është ëndra ime që Shqipëria të ndjekë të njëjtën rrugtim për në BE si ëndreu im. Me historinë tuaj krenare, me Skënderbeun që mbrojti Evropën nga perandoria otomane, nuk kam asnjë dyshim se ju do ta bëni këtë. Dhe është po kështu në interesin më të mirë evropian që Shqipëria dhe i gjithë rajoni i Ballkanit të jetë i integruar plotësisht në Bashkimin Evropian. Nuk do të ndodhë brenda natës. Do të ketë shumë sfida e punë të madhe gjatë rrugës, duke filluar me sigurimin e shtetit të së drejtës, luftës kundër krimit organizuar dhe reformën ambicioze të drejtësisë. BE-ja deri më tani është investuesja më e madhe, donatorja më e madhe dhe partneria tregtare më e madhe për të gjithë rajonin. Kjo vlen edhe për Shqipërinë. Edhe në ekzempël, për shembull, 78% e eksporteve shqiptare shkojnë në Bashkimin Evropian, 78%. Për ta krahasuar, vetëm 3% e eksporteve shqiptare shkojnë në Kinë. Me fqinjët tuaj të Ballkanit perëndimor, që janë në vendin e dytë me 14% të eksporteve tuaj që shkojnë. Atë kur krahasoni, 78% me BE-n, Kina 3%, Turqia 1% dhe Rusia 0%. I më rikthyer në studio të nderuar dëgjues. Dëgjuam në deklaratat të kryqëzuara të qëndrimet e kryeministrit Rama, një kryeministër i cili përsërit mbas Junckerit, si duket, duke qenë se i ka ngelur hatri me diellin, përsërit edhe një herë për ta relaksuar presidentin Tusk në lidhje me diellin që ndriçon në Shqipëri, ndoshta kjo edhe në një korrelacion stelar për të treguar që Shqipëria është më shumë pranë Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, Tusk përgjatë diskursit të tij preku edhe një herë se integrimi i Shqipërisë nuk është një autostradë, por është një pistë e cila ka ndalesat e saja, ndërkohë që interesante nga ajo çfarë Zoti Tusk thaj është fakti që 78% e eksporteve të shqiptarëve janë me Bashkimin Evropian. Tregu i dytë i eksporteve ka të bëjë pikërisht me Ballkanin Perëndimor, dhe gjithashtu ka një treg relativisht të pakonsiderueshëm, papërfillshëm në kuota me Kinën dhe me Turqinë, ndërsa me Rusinë Zoti Tusk tha që është zero, dhe ripërsëriti këtë për të treguar edhe një herë peshën specifike që Bashkimi Evropian ka, por edhe duke i bërë një mesazh ndoshta edhe kolegëve të tij në Bruksel. Gjithashtu gjatë vizitës në Gjermani, kryeministri Rama mori vlerësime nga kancelarja gjermane Angela Merkel për reformën në drejtësi dhe mbështetjen e Gjermanisë në rrugën evropiane të Shqipërisë. Kancelarja ka theksuar se Gjermania do të mbështesë dhe do të jetë ndihmuese në mënyrë që të shohim vërtet përparimet dhe na duhen ato në mënyrë që të marrim një vendim në qershor të këtij viti. Me mua në studio, të nderuar dëgjues, është zonja Dalina Jashari, është një menaxher e projektit në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim, ka përvojë të gjatë punën në zhvillimin e organizatave të shoqërisë civile, ajo ka një doktoraturë për politikat evropiane, të arsimit të lartë nga Instituti i Studimeve Evropiane, Universiteti i Tiranës, diplom masterin bachelor në gazetari nga Universiteti i Tiranës. Përshëndetje, faleminderit që jemi me mua në studio. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu zonja Artela Mitrushi. Përshëndetje, është një studiuese brenda IDM-s, ka mbaruar studimet e saj nga Kolegji Amerikan në Selanik në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe ka diplomë master në shtetësinë evropiane dhe integrimin euro-mesdhetar në Universitetin i Romës 3 në Itali në vitin 2011. Ka qenë dhe pedagoge në Universitetin Marin Barleti me temat mbi integrimin e Shqipërisë, gjeopolitika dhe integrimin në Bashkimin Evropian i vendeve të Evropës Jugëndore. Nuk po kaloj në më në detaje. Gjithashtu me mua në studio, faleminderit që je me mua në studio, zoti Lavdrim Lita, ai është bashkëtemelues blogu Komuniteti Zëri i Integrimit, është një studiues dhe një ekspert në çështjet evropiane. Faleminderit që me mua sot në studio. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën.
që të shohim diellin duhet të shohim natyrisht horizontet, horizontet blu, horizontet blu të Evropës. Natyrisht ka qenë një agjendë ngjeshur ndoshta edhe diplomacisë shqiptare, kryeministrit Rama, por nga ana tjetër edhe të homologëve të diplomacisë në korrelacion edhe me progres raportin i cili i ka kërkuar Këshillit të Ministrave të çelë negociatat. Le të bëjmë një debat general. Për ta marrë i pari fjalën dhe për të bërë një batut, themelusi i Bashkimit Evropian, një ndër themelusit të Bashkimit Evropian, Konrad Adenauer, ka një citat famshë që thotë: ne jetojmë të gjithë në një njëjtin qiell, por nuk jetojmë të gjithë në një njëjtin horizont. Nuk shohim në një njëjtin horizont, dhe kjo duket tash i qartë tek progress raporti i cili i prezantoi pak ditë më parë Komisioni Evropian bashkë me rekomandimin për çelën e negociatave. Në të vërtetë rekomandimi është një shpërblim që i bëhet Shqipërisë për punën e bërë gjatë vitit të fundit me nisjen e reformës në drejtësi, domethënë implementimi i reformës në drejtësi, procesi i vettingut dhe rezultatet e para të këtij procesi, i cili është shoqëruar me dorëheqje dhe shkarkime nga detyra, të cilët kanë bindur Komisionin Evropian, Kolegjin e Komisionerëve, Frederika Mogherini, drejtuesin e politikës së jashtme të Komisionit Evropian, të cilët të marrin përsipër për të rekomanduar çeljen e negociatave të Shqipërisë, që në skenarin më të mirë do të ndodhi nga 1 janari 2019. Dhe thjesht për të qenë për të kuptuar më mirë se çfarë po ndodh. Në fakt deri më tani kemi një shprehje interesi të kolegjit evropian, le të themi, pra të njerëzve të cilët punojnë në komision që është ekzekutivi. Sakt. Ndërkohë nga ana tjetër kemi një Merkel e cila ka mesazhe të rezervuara, kemi kryeministin e Belgjikës i cili ka dhe ai disa dha mesazhe të rezervuara, pra kemi shtete të rezervuara dhe një politikë evropiane nivel ekzekutiv më të hapur. Sakt. Pasi në rekomendimi e jep Komisioni Evropian, Këshilli i Europës jep në qershor, jep si them vendimin përfundimtar për çelën e negociatave, pasi ky është një proces, duhet të themi, dhe disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian janë skeptike për rezultatet natyrisht që ka paraqitur Shqipëria, sidomos në përmbushjen e 5 kushteve që i ka vënë Bashkimi Evropian dhe Komisioni bashkërisht Shqipërisë, që janë reforma në drejtësi, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar, administrata publike dhe mbrojtja e drejtëve të njerëzit. Shqipëria sigurisht ka bërë në disa prej tyre ka bërë përparime të dukshme, sidomos në reformën e drejtësi dhe në implementimin e saj, që e tham pak më parë, por në disa aspekte, për shembull, të them tek reforma e administratës publike, e cila nëse hapë negociatat në skenarin më të mirë, do jetë ajo që cilët do të negociojë kapitujt, të 33 kapitujt me zyrtarët e Brukselit. Dhe ne nuk, unë personalisht dhe komuniteti jonë i Zëri i Integrimit, mendojmë që Shqipëria duhet bëjë, domthonë duhet japi prova shtesë që administrata e saj është ka një performancë të lartë. Do të keni para Merkel apo pas Merkel? Këtë e kemi thënë gjatë vitit kaluar në fakt. Dizë kjo shkon më shumë me Chris Bavin, deklaratat e Chris Bavin. Po, nuk mund të edhe ta fshijmë që ne jemi në sintoni me zyrtarët të Bashkimit Evropian. Të dus. Dakor. Jo, un do shtoja këtë gjë pa diskutim që dhënia e rekomandimit për hapjen e negociatave është një lajm shumë i mirë, po duhet që të ruhemi pak nga kjo euforia, dhe më thënë të drejtën. Gjithë të ftuar që vinë studion tonë duhet të ruhemi nga euforia. Gjithë nuk e kuptoj ku qëndron frika. Jo, domethënë ideja është qytetarë, duhet të kenë frikë atje në shtëpi ku janë. Përkundrazi, ne duhet të punojmë shumë me qytetarët për të kuptuar se çfarë do të thotë integrimi në Bashkimin Evropian. Dhe mbi të gjitha gjatë kësaj jave, duke ditur edhe që ishim të ftuar në këtë emision bashkë me kolegen time Tean, kemi bërë edhe disa testime me qytetarët, me qëse kemi pas edhe mundësin për të shkuar në disa qytete të vendit, dhe i kemi pyetur se çfarë është për ju të qenurit në Bashkimin Evropian, dhe sinqerisht është për të ardhur keq që kuptueshmëria e tyre është shumë e ulët, është shumë pragmatiste, ku të gjithë ata e konsiderojnë të integruarin Bashkimin Evropian thjesht si një mundësi që ata të lëvizin të lirshëm për në vende të tjera të Evropës, të cilat vazhdojnë të shohin si mundësi për të punësuar dhe nuk e shohin si një përgjegjësi të qytetare që ata këtë vend ta bëjnë të jenë pjesë e këtij integrimi dhe vendi ynë të jetë njësoj në të njëjtat standarde si vendet e tjera. Kush duhet punojë që qytetarët ta kuptojnë më mirë?
Absolutisht të gjithë, dhe unë prandaj thashë që duhet të ruhemi nga euforia, sepse sidomos rasti i deklaratave të djeshme të vërej që kryeministri për shembull, nëse bëjmë krahasimin mes në deklaratën e djeshme kur ishte me kuadrin të vizitës së Tuskut, ishte fliste me një superlativ për për gjithë këtë ndodhi. Ndërkohë që e njëjta gjë ka ndodhur edhe me zyrtarët e tjerë. Ata duhet punojnë që të bëjnë të kuptojnë qytetarët se çfarë do thonë, se çfarë do të ndodhi atyre. Ideja është, Vladimir, që procesi është tejet serios, dhe ajo është për thotë Dalina, të cilën e mbështes fort në këtë pikë, është procesi është tejet serios, ne duhet të tërgomi që jemi të dobishëm për bashkimin Europian, dhe në këtë dy muaj, ne duhet të bindim vendet skeptike që jemi serios dhe të dobishëm për çeljen e negociatave. Dalina e shtroi në një plan akoma më të thjeshtë, pra, nëse ne flasim qytetarëve, nëse ne flasim aktualisht sot, të gjithë kanë ide shumë të limituara ose të pakta në lidhje me Bashkimin Evropian. Domethënë, edhe shoqëritë civile, po të kesh një pyetësor, do të shikosh se të gjithë i përgjigjen pyetjes çfarë është Bashkimi Evropian dhe kaq, asgjë më shumë. Pra, nuk mendoj se duhen disa mekanizma ndoshta të gjithë duhet të punojmë për këtë gjë dhe mbi të gjitha të shpjegojmë, duhet publiku, qoftë edhe ne që punojmë në fushën e shoqërisë civile, duhet të shkëputemi nga bumi dhe nga zhurma që sjell media, dhe duhet të dalim përtej deklaratave politike. Dhe në të kundërt nuk mundemi dot kur të arrim qytetarin. Dhe mua më kujtohet në një bisedë që kemi pas bërë shumë disa vite para me zonjën, me ambasadoren Vlautin, ajo ka thënë që në gjithë ndryshimi do të ndodhi përgjatë këtyre viteve, kur derisa të kushtojmë të deri te procesi. Kushtëzimi është më i fortë në këtë moment. Në fund, kur ne të bëhemi vërtet vend antar, nuk do të kuptojmë që ka ndodhur gjë, sepse gjithë ndryshimi, gjithë kjo reformë ka ndodhur. Po kjo reformë nuk ndodh, okay, është reforma drejtësi pa diskutim, që është një nga më të rëndësishmet. Vettingu që po ndodh tani pa diskutim dhe në radhët e policisë sigurisht që është shumë i rëndësishëm. Por nuk është vetëm kjo. Kemi zhvillimin rural, kemi çështje të tjera, kemi pavarësisht se janë dhe kapitujt të lehtë siç është arsimi apo kërkimi, por nuk janë të lehtë për kësaj përket procesit të integrimit, por nuk janë as pak të rëndësishëm. Duhet na jepet kjo mundësi që kur të çelë negociatat dhe kapitujt, ajo ndryshon pra shoqërinë. Gjëja e parë që ndodh është që shtohet prezenca e Brukselit në Tiranë. Do të ketë më shumë monitorim, do të ketë shumë vlerësim për kapacitetet reale që ka Shqipëria për të përballuar procesin. Natyrisht, administrata shqiptare duhet të bëjë një screening të gjithë kapitujve, nga bujësia, ekonomia, konkurrenca, media, në të gjitha sferat që prek si them negocimi i kapitujve. Në fakt do prekim se ato kapitujt kryesorë do i prekim edhe. Dhe qytetërisht ne e kemi nisur negocimin e kapitujve, e kemi nisur përpara se të ndodhi. Ne po flasim për reformën drejtësi, por seriozisht ne duhet të kishim bërë këtë bisedë mbas një viti, sepse çelja e negociatave do thotë që ne nisim direkt me kapitullin 23-24, që janë reforma në drejtësi. Pra, ne po përgatitemi, si them, në advance për të kapur dhe vendet tjera si Serbia, Malezi, cilet janë pak përpara, në këtë proces. Ka mendime që thonë që administrata shqiptare ndoshta edhe po të hapen më vonë, fiton më shumë kohë për të vetë përgatitur, sepse është një proces kritik. Sot i Vladimir, nëse shikojmë vetëm ky ka qenë një opinion kapitullin para një javë. Vetëm për kapitullin për bujësinë, përthithja e fondeve IPA nga fermerët shqiptar dhe nga strukturat e AZPR etj. Është në nivele të 30%. Janë miliona euro në dispozicion dhe ne nuk kemi kapacitetet e duhura për t'i ofruar fermerëve shqiptar, të cilët të përfitojnë nga ky proces. Prandaj në këtë rrugtim është shumë e rëndësishme që ne ta kemi këtë prezencë të huaj në mënyrë, sepse kapacitetet nuk kemi për t'i rritur, gjithmonë do të jemi në nivele shumë të përgjithshme dhe kaq. Atëra deri tani ka pohuar, konfirmuar. Po, jo, unë jam dakord të më drejtë me pjesë më të madhe të diskutimeve që jam bërë këtu, dhe mbështes plotësisht këtë mendim që
edhe BE-ja në këto momente ka dhe zërin më të fuqishëm që mund të ketë. Domethënë kushtëzimi që ajo mund të sjellë Komisioni Evropian është pikërisht në këto momente. Gjatë kësaj faze dhe në fazën e negocimit, pastaj më vonë do të jetë shumë tepër vonë. Ka një efekt shumëri thjesht për të bazuar diçka, vetëm një koment fundit dhe do kalojmë në efekt shumëri në mekanizmave vlerësues, sepse të gjitha drejtimet na çojnë në të njëjtin vend. Kapitullit e parë që do hapen dhe natyrisht janë dhe më të vështirë dhe kërkojnë dhe më shumë impenjim. Pyetja ime ka të bëjë, në fakt, nëse qeveria, nëse rezultati i mrekullueshëm i vettingut është një pjesë, sparku është akoma i papërfunduar, që do të thotë zyrtarët e lartë të korruptuar, ne nuk i kemi parë ende në bankën ato akuzuarve, janë pikërisht zyrtarët e lartë të cilët do të negociojnë nesër, kështu që ka një... Pikërisht për këtë, Gjermania, Franca, Holanda dhe Greqia dhe Qipro në një farë mënyre, por kryesisht Gjermania dhe Franca shtyn në disa drejtime dhe thonë në këto dy muaj ju duhet realizoni disa agenda, duhet qoni disa agenda për para. E para qeshorit duhet miratohet SPAK-u dhe BKH-ja, të cilat janë dy institucione, siç e thatë ju, do të ndjekin dhe do të përndjekin korrupsionin në nivele të larta. Ktu flasim për drejtorë, sekretarë përgjithshëm, zëvendës ministra e më lart ose ish drejtues. Pra, këto kanë të bëjnë, domethënë, mbyllin ciklin e gjithë reformës në drejtësi. Por jo, duhet të kuptojnë që disa vende duket ndonjëherë sikur po goditet vetëm drejtësia, nëse është në thonjza, në ky. Sepse për shembull tazem Franca, kush është problemi Francës me Shqipërinë? Pse është skeptike? E para ka të bëjë me numrin e azil kërkuesve të lartë në Francë. Dhe e dyta është siguria e kontratave të kompanive franceze në Shqipëri. Këtë duhet t'ia themi shqiptarëve, bizneset franceze në Shqipëri, përveç sigurisë fizike, kërkojnë dhe për siguri juridike. Siguria juridike kërkohet përmes një drejtësie të pavarur e cila mund të të siguroj kontratat e tyre në Shqipëri. E njëjta gjë vlen edhe për shembull si vendet si Holanda që kanë skepticizmin e tyre kur vjen puna për rastet e krimit të organizuar në Shqipëri, kështu që duhet të sqarohen edhe këto. Holanda ka qendrimin strict by fair, domethënë të strict, por të drejtë sepse ka raste konkrete, domethënë për të cilat. Atëherë e mbyllim të kapitullin e deklaratave, do të shkojmë tani dhe do të shikojmë pak efektshmërinë e mekanizmave vlerësuese të Komisionit Evropian, ndërkohë do të shikojmë një insert, një vështrim të përgjithshëm, gjetjet kryesore, gjyqësori, reforma në administratë, drejtat themelore dhe zbatimi i ligjit antidiskriminim. Do të shkojmë në dy insertet e para për momentin, do të diskutojmë në studio dhe më tej do të kalojmë edhe në insertet e tjera dhe diskutimet përkatëse, dakor? Atëherë, dy insertet e para të kryqëzuara dhe rikthehemi në studio. Efekshmëria e mekanizmave vlerësuese të Komisionit Evropian. Kapitulli 23. Gjyqësori, sistem karriere i bazuar në merit për gjyqtarët. Procesi i vlerësimit profesional të gjyqtarëve i bazuar në kritere objektive të qarta dhe transparente është me rëndësi etike për konsolidimin e pushtetit gjyqësor, si e vetmja mënyrë për të garantuar që transferimi dhe ngritja në detyre gjyqtarëve bazohet në meritat e tyre individuale. Bazat e sistemit të vlerësimit të gjyqtarëve u hodhën në vitin 2002 nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Sistemi i vlerësimit të gjyqtarëve në Shqipëri për periudhën e monitorimit 2009-2017 rregullohet në bazë të vendimit numër 261 fraksion 2 datë 14/4/2010 të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, në të cilin jepen hollësit për procesin e vlerësimit dhe për kriteret që duhet përdoren gjatë këtij procesi. Këshilli i Lartë Gjyqësor është një organ i ri që zëvendëson Këshillin e Lartë të Drejtësisë, përbëhet nga 11 anëtarë. 6 prej tyre zgjidhen nga radhët e gjyqtarëve të të gjitha niveleve. 5 anëtarë janë avokatë dhe zgjidhen si më poshtë. 2 anëtarë nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë me propozimin e avokatëve, 2 anëtarë nga institucionet akademike të fakulteteve të drejtësisë dhe shkollës së magjistraturës dhe 1 anëtar nga shoqëria civile. Këshilli i Lartë i Prokurorisë tani është organi më i lartë drejtues i sistemit prokurorisë në Republikën e Shqipërisë. Ky këshill përbëhet nga 11 anëtar duke ndjekur logjikën e njëjtë si KLG. 6 prej tyre zgjidhen nga radhët e prokurorëve të gjitha niveleve në të njëjtën formë si Këshilli i Lartë Gjyqësor. Ndërkohë që pritet që reforma në gjyqësor e miratuar kohët e fundit në Shqipëri të japë rezultate konkrete, aktualisht sistemi karrierës
i bazuar në merit për gjyqtarët vazhdon të jetë në nivele jo të kënaqshme. Emërimi dhe ngritja në detyrë e gjyqtarëve në shumë raste nuk bazohen në meritat dhe përvojën e gjyqtarit, por ndikohen shpesh nga politika. Nga ana tjetër, të intervistuarit në këtë studim theksuan se rekrutimi i bazuar në merit duhet bazohet në më shumë transparencë. Përveç kësaj, perceptimi publikut për pavarësinë e gjyqësorit mbetet në nivele të ulta. Sipas të intervistuarve të barometrit Ballkanik për vitin 2017, të pyetur nëse ishin dakord që institucionet gjyqësore janë të pavarura nga ndikimi politik, 49% e tyre u përgjigjën se nuk ishin as pak dakord. 37% të intervistuarve prireshin të mos ishin dakord, ndërsa 12% ishin dakord dhe vetëm 1% e shumë e vogël të intervistuarve ishin plotësisht dakord. Në këtë kuadër, reforma në drejtësi duhet ende të sjellë ndryshime të prekshme në sistemin e karrierës së gjyqtarëve bazuar në merit. Po ashtu vlerësimi i raportit të Freedom House kombet në tranzicion për kuadrin ligjor dhe pavarësinë e gjyqësorit në Shqipëri nuk ka ndryshuar në 3 vitet e fundit. Rezultati për vitet 2015, 2016 dhe 2017 vazhdon të mbetet 4.75 pik, duke treguar se pavarësisht reformave, pavarësia e gjyqësorit mbetet e pandryshuar. Atëherë të flasim në përgjithësi mbi raportin, për çfarë arsyetimi ky është dashur dhe analizat dhe kampionet që kanë nxjerrë kanë efektshmëri sot në kur kemi qelur dhe progres, kur progres raporti është pa, okay. Tani fillimisht para se sa po kuptuar më mirë dhe më qartë çfarë çfarë po themi. Si fillim ky dokument politikash që kemi përpara duhet sqaruar që vjen si një rezultat i një projekti rajonal, kështu që spunto ose ajo ideja fillestare ishte të bënd një lloj krahasimi, le të themi, të mekanizmit vlerësues që BE-ja, Komisioni Evropian ka edhe në vendet e tjera të Ballkanit. Pavarësisht nëse ato janë front runners apo bank runners, siç mund të quhen anglisht, domethënë më të përparuara si vende si Serbia dhe Malezi, apo shtete të cilat në një farë mënyrë nuk kanë arritur akoma të hapin negociatat. Po. Dakor. Dhe në rastin konkret u mor parasysh edhe studimi që do bëhet për Shqipërinë për të parë pak a shumë se si këto mekanizma vlerësues gjithmonë me idenë për të vlerësuar se si Bashkimi Evropian jep rekomandimet e veta në raport, në progres raport apo në raportet e shprehura për vendet në fjalë. Dhe në, për Shqipërinë është vërë re ashtu si edhe për vendet e tjera të Ballkanit perëndimor që shpeshherë Komisioni Evropian pavarësisht se mund të di shumë mirë se çfarë ndodh në këto vende, zgjedh një gjuhë shumë më të diplomatike, të moderuar dhe shpeshherë të shpëlar, le të themi, të atyre çfarë realiteti pasqyron. Dhe rekomandimet e këtij studimi vijnë kryesisht për t'i dhënë një këndvështrim tjetër Bashkimit Evropian më tepër se sa shtetit shqiptar, sepse ne zakonisht nëpër pra kjo i adresohet komisionit. Kryesisht po. Qëllimi ka qenë që ne të jepnim sugjerime, rekomandime për Komisionin Evropian se si ai të vlerësonte. Shkojmë tek sistemi karrierës i bazuar në merit për gjyqtarët. Po, përpara se të shkojmë tek çfarë mund të shtojmë për teja sa që kemi të dëgjuar. Përpara se të shkojmë tek kjo, dua të them, dua të vazhdoj argumentin e asaj çka ne ja dolëm nëpërmjet këtij studimi. E para një herë thon nga terreni, e patëm shumë të vështirë që ne të gjenim teknicien në institucionet tona për të folur për këto çështje, që është shumë serioze. Këto janë në korrelacion me ato çfarë do hapen. Pikrisht pra. Dhe një memori historike të institucioneve në fjalë. Dhe ti imagjinosh që do të jetë administrata publike shqiptare e cilë do të negocojë kapituj. Natyrisht. Okej. Prandaj e tham që ajo prezenca e huaj është më mirë që të bëhet tani për gjatë. Ndoshta do të duhet më shumë kohë për të hapur negociatat për të përgatitur, gjithsesi. Ndërkohë që
sigurisht raport studimi ka disa rekomandime për Bashkimin Evropian, por ne në përfundim kuptuam që më shumë rekomandime mund të nxjerrin për institucionet tona, sepse sesa vetvete BE-ja. Kjo për vetë faktin që kudo që ne rrotulloheshim në të gjitha intervistat, në të gjitha focus groupet që kemi bërë, në të gjitha dokumentat që kemi shfletuar, gjithë niveli i zbatimit të kërkesave të Bashkimit Evropian varet nga vullneti politik. Pra shumë pak njerëz kontrollojnë një zinxhir gjërash. Praktikisht kjo është. E vërteta e hidhur është kjo. Dakor. Atëherë Adelina, mund të vazhdoj me sistemin e karrierës bazuar në merit për gjyqtarët, pa krijuam një vështrim të përgjithshëm situatës. Po, dhe jemi në tamam në momentin e dur, në valën e gjërave, sepse sistemi karrierës i bazuar në merit për gjyqtarët është edhe thelbi tek fundit i gjithë reformës që po ndodh aktualisht. Krahasuar sepse sa e rëndësishme është kjo në korrelacion me kapitullin 23. Absolutisht është shumë e rëndësishme, sepse është gjithë themeli i funksionimit të sistemit të drejtësisë, sepse këtu kemi të bëjmë me korrupsionin, kemi të bëjmë me ndikimin politik në emrin e. Po mirë, ky pastrim me vetin që po ndodh tashmë, sa efekt do ketë në vijushmërinë dhe në lehtësinë për të proceduar me kapitullin 23, pra. Për të thënë qytetarëve që këto janë dy kapitujt e parë që hapin negociat, ëh, 23 dhe 24. E para që unë mendoj është që gjyqtarët dhe prokurorët që po largohen tani nga ky proces që po ndodh, po largohen për arsye të një ndërlikimi të jetës së tyre në afera korruptive apo qoftë edhe ndikime politike. Por edhe ata kanë ardhur nga një sistem karriere. Për ta vënë në kontekst të gjithë kapitullin 23, ne po flasim për një total prej 800 vetash, të cilat janë gjyqtar, prokuror, kancelar, inspektor të drejtësisë. Pra, kemi një total prej 800 vetash, të cilët do të kalojnë këtë procesin e vetëdijes përmes tre, si themi, indikatorëve, që është indikatori i pasurisë, indikatori i si them, integritetit personal, nëse ata kanë pasur, janë afektuar, etj. etj. Dhe mbi bazën e merites personale, do të thonë, nëse kanë dhënë vendime të drejta apo të drejta, dhe e veçanta e këtij mekanizmi vlerësimi është që barra e provës nuk është më tek komisionet e vetingut, por është tek të, se them, pala, e cila në këtë rast që janë gjyqtarët e prokurorët që duhet të demonstrojnë pasurinë e tyre, integritetin e tyre përballë disa akuzave ose disa deklaratave, statement që bën zyrtarët në këtë rast të komisionit të KLP-ja ose. Dakor. Tjetër gjë për të cituar, për të vazhduar më tej se kemi insertet? Jo, doja të thosha thjesht nga këta 800 le të them gjyqtar, vetëm 138 raste janë hapur deri tani, do të thonë ja vlen të përmendet apo janë në proces, kështu që të ketë parasysh që dhe këto numra kaq bombastike që themi ndonjëherë, po ti shikojmë konkretisht se çfarë po bëhet, do të thonë edhe këtu është për të thelluar më tepër në lidhje me atë çfarë vetingu apo ajo çfarë, do të thonë, po mundohemi të kuptojmë. 138 nga 800 të reklamuar, domethënë është një numër shumë i vogël, kështu që çfarë po bëhet me këtë pjesën tjetër, le të themi, janë pikpyetje. Është proces, po. Në këtë rast vetingu është kujt i bie gogla apo? Dhe për ta kaluar dhe tek se për shembull zonja Xhoxha i ka dhënë shumë shoqatave aktivitet. Kryesisht është nisur me gjykatën kushtetuese, me gjykatën lartë, me trupat kryesore, pasi ideja është që nëse aktualisht çuditërisht Shqipëria nuk ka një gjykatë kushtetuese për shkak të jo vetëm të vetingut, por edhe të dorëheqjeve. Këto janë implikacione që duhet i parashikonin politikanët kur kanë vendosur të bëjnë ndryshimet kushtetuese. Dhe ka qenë 140 deputetë që kanë vendosur këtë gjë. Shumë prej cilëve nuk janë në këtë mandat. Vladimir, meqense kemi një çik me merak të punën e qytetarëve, nuk duhet të harrojmë që edhe studimi i fundit që ka bërë DM-ja për besimin në qeverisje, para një herë qytetarët shqiptar besojnë shumë tek Bashkimi Evropian, janë gati 85% e tyre, dhe tjetra, ata besojnë gjithashtu edhe në reformën në drejtësi. Kur besuan, kur s'kishte vetim, tani me vetim do besojnë më shumë. Pra, prandaj ta thash që ata besojnë shumë edhe në zbatimin e reformës në drejtësi. Tani,
se sa do bëhet, patjetër që do bëhet, kjo nuk ka ku të shpëtoj dhe kjo fal presionin që ne do kemi të, ndërkombëtarve, jo dyshoj pak për këtë vullnetin. Edhe asiston për të folur. Megjithatë qytetarët dhe ne meritojmë që kjo reformë të shkojë deri në fund. Është rëndësishme që ju vendosni. Ne meritojmë të çelë negociatat. Ne kemi qenë shumë të duruar në fakt, sepse edhe vitin e kaluar ne kemi pasur një rekomandim, e kemi pasur kushtëzuar me si them, me nisjen e procesit vettingu dhe arritjes së rezultateve. Si vjet ne kemi pak kushtëzim, e kemi rekomandim të pastër dhe në këto dy muaj ne duhet të bindim vende skeptike, të cilët ne jemi të dobishëm për këtë proces. Dua të jem konciz me kohën sepse do flasim për antikorrupsionin, sistemin e bazuar në merit, kështu që janë gjëra që na prekin edhe mos i kalojmë pa i thënë. Inserti dhe rikthehemi në studio. Antikorrupsioni, sistemi karrierës i bazuar në merit për në punësit civil. Reforma e administratës publike është një nga prioritetet kryesore të qeverisë shqiptare si instrument kryesor për përmirësimin e cilësisë së shërbimeve që u ofrohen qytetarëve dhe bizneseve dhe kusht themelor për proceset integruese të vendit. Në kuadër të antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian është rritur nevoja për një administratë më profesionale me qëllim që të sigurohet zbatimi politikave dhe detyrimeve kombëtare. Për të trajtuar këtë nevojë, qasja e qeverisë për një reformë sektoriale nisi me hartimin e strategjisë së parë kombëtare për zhvillim dhe integrim për periudhën 2014-2020 dhe planin e saj të veprimit. Aktualisht rekrutimi bazuar në merit i nëpunësve civil rregullohet me ligjin 152/2013 për nëpunësin civil dhe me ligjin 1405/2011 për kompetencat për përcaktimin e pagave dhe shpërblimeve, i cili përcakton kompetencat për të përcaktuar pagat dhe shpërblimet për punonjësit publik në bazë të performancës. Përveç kësaj, në vitin 2016, qeveria miratoi strategjinë e dytë kombëtare për zhvillim dhe integrim 2015-2020 me qëllim krijimin e një mjedisi të përshtatshëm për një administratë publike më të fortë, profesionale dhe të depolitizuar. Megjithatë, bazuar në gjetjet e fokus grupeve dhe në shqyrtimin e literaturës, përkatësia politike është ende faktor vendimtar për punësimin në sektorin publik, veçanërisht në postet e larta. Natyrisht, në momentin që ishte inserti, diskutimet ishin të shumta edhe në studio. Flasim tani për antikorrupsionin, sistemi karrierës i bazuar në merit për nëpunësit civil. Është kjo një patate e nxehtë apo nuk është kjo një patate e nxehtë aktualisht dhe përgjatë? Në një koment shkurtër. Do them vetëm një fjalë, do t'ja lej fjalën kolegëve. Zonjave. Në krasim me vitin e kaluar, kur në Progress Report korrupsioni përmendej 93 herë, unë kam bërë një keyword me 107 faqet që ishin vjet dhe si vjet. Këtë vit korrupsioni përmendet vetëm 63 herë, por kemi një rritje të jashtëzakonshme të reformës në drejtësi, i cila përmendet 89 herë, ndërsa vettingu përmendet 36 herë. Pra, se them, nëse bëjmë bashkë vettingun dhe korrupsionin, do të thonë janë dy gjëra që janë të korreluara me njëra tjetrën, por fokusi është prapë tek korrupsioni dhe antikorrupsioni, pra antikorpi i saj. Dhe këtu e mbyll dhe okay. Faleminderit. Jo, faleminderit shumë për këtë se më dhe një ide se çfarë si mund të kërkoj nëpërmjet keywords. Megjithatë, unë besoj që fakti që antikorrupsioni apo korrupsioni janë përdorur më pak në këtë raport, kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi probleme fare, sepse ndryshimi nga njëri raport tek tjetri, tek e fundit nuk janë më shumë më larg se sa një vit e gjysmë, diçka e tillë. Që do të thotë që në këtë një vit e gjysmë gjëra jo thelpsore kanë ndryshuar. Korrupsioni vazhdon të jetë në po të njëjtat nivele, korrupsioni i lartë në nivelet të larta vazhdon të jetë. Po, më fal, bëj vetëm një pyetje, meqense kemi pasur edhe le të themi Lëviza Socialiste për Integrim nuk është më pjesë e qeverisë së tjera etj. Ndërprerja e marrëdhënieve të punës për nënpunësit civil ose
kjo supermajorancë e qeverisë Rama ka krijuar probleme, domethënë është parë ndonjë në të korrelacion apo? Tani nga pikpamja e raportit unë nuk kam vërejtur gjë, ndoshta mund të më korrigjosh Lavdrim për këtë dinamikë të ndodhur, në rast se flasim për raportin e BE-s, sigurisht që komponenti, mekanizmi vlerësues që BE-ja bën në kuadër të gjithë fushës së antikorrupsionit, sepse antikorrupsioni është një gjë. Pse do kjo BE-ja administratën publike? Ja, pra për atë që diskutuam, që të gjejnë njerëz të cilët të punojnë që mos të zgjidhen në bazë të meritës, sepse mos harrojmë që në gjithë këto vite në Shqipëri, ne kemi njerëz dhe jam e sigurt që edhe ne të katërt jemi gjendur përpara kujt i cili nuk është vendosur në atë pozicion pune për shkak të shkollës. Kemi një numër shumë të madh studentësh të cilët kanë studiuar jashtë dhe kanë ardhur këtu dhe nuk e kanë gjetur veten pavarësisht asaj që kanë studiuar, ku të përfshihet edhe Lavdrimi. Ajo që më bë përshtypje edhe tek raporti i 2018-s është që prapë korrupsioni është përmendur si një fenomen i përhapur widespread dhe që është persistent. Serios. Dhe që vazhdon të jetë shumë i fort, domethënë impakt që ka një impakt të fort në jetë dhe që nuk është parë ndonjë avantazh apo ndonjë zhvillim pozitiv konkret kohët e fundit. Kështu që më bën pak përshtypje se si domethënë është kjo forma duale që Bashkimi Evropian e sjell edhe në raportin e 2018, duke vërejtur që janë bërë përmirësime ose ka pasur progres, por ndërkohë shumë gjëra kanë ngelur në të njëjtin stad siç kanë qenë edhe më përpara, domethënë kur vjen puna për çështjen e korrupsionit edhe për meritën, për karrierën në merit, domethënë të këtyre gjyqësh. Vetëm një pyetje shumë të thjeshtë. Platforma e bashkëqeverisjes ku njerëzit denoncojnë akte korruptive, mos shkon desh kundra edhe me institucionet e tjera të cilat ngrihen për të monitoruar institucionet? Kjo është një gjë më shumë në rolin e qytetarëve. Në dijenin time hapa një shtek të ri. Në dijenin time në Kryeministrik, deri pak kohësh ka qenë një person i deleguar për çështjet e antikorrupsionit, por në muajt e fundit ky person ose si them agjencia nën varsinë e kryeministrit ka kaluar nën varsinë e ministrit të drejtësisë. Jo, është tjetër gjë. Aktualisht në zyrën e kryeministrit aktualisht vazhdon të jetë koordinatori kundër korrupsionit pranë kryeministrisë, ndërkohë që agjencia kombëtare kundër korrupsionit, ajo që ka pasur më përpara nën Ministrinë e Çështjeve Vendore, i ka kaluar Ministrisë së Drejtësisë. Por dhe kjo është një çështje e cila vërtet do të hajë debat shumë të madh, sepse ne jemi i DM-ja është duke punuar shumë ngushtë në çështjet e antikorrupsionit dhe do t'ju ftojmë herë tjetër për këtë çështje. Është për t'u theksuar që ky ndryshim dhe kjo zhvendosje nga një ministri pa portofol në një ministri tjetër ka sjell një shorientim të shumë të madh dhe madje edhe humbje të shumë gjërave që kanë ndodhur në më parë. Do të shkojmë insertin. Le prandaj ky raport, siç po e kuptoni, nuk mundet të thellohej deri në atë pikë që do donin të kishim bërë, pikërisht për gjithë këto tema që po diskutojmë është e pamundur që të kapen, edhe pse ne kemi përzgjedhur disa nga kriteret vlerësues. Prap, do më të njështë e pa mundur që të futesh e kaq në brëndësi. Ua vjen keq, sepse koha është pak e limituar, do të shkojmë me insertin tjetër, do të flasim për të drejtat themelore, zbatimi ligjit për mbrojtjen nga diskriminimi. Inserti, rikthehemi në studio. Të drejtat themelore, zbatimi ligjit për mbrojtje nga diskriminimi. Gjatë viteve të fundit, Shqipëria ka bërë përmisime të vazhdueshme të standardeve që kanë të bëjnë me mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të njerëzit dhe lirive themelore, duke përfshirë të drejtat e pakicave. Në shkurt 2010, Shqipëria miratoi ligjin numër 1221 për mbrojtjen nga diskriminimi, i cili ishte një hap i rëndësishëm drejt mbrojtjes së barazisë dhe mos diskriminimit në vend. Ky ligj synon të rregullojë zbatimin dhe respektimin e parimit të barazisë në lidhje me gjininë, racën, ngjyrën, përkatësin etnike, gjuhën, identitetin gjinor, orientimin seksual, bindjen politike, besimin fetar,
gjendjen ekonomike, arsimore ose sociale, moshën, statusin martesor, vendbanimin, gjendje shëndetësore, predispozitat gjenetike, aftësinë e kufizuar për përkatësinë një grup të caktuar e të tjerë. Përveç kësaj, ky ligj përfaqëson edhe një sukses të rëndësishëm të organizatave të shoqërisë civile në Shqipëri, të cilat hartuan projektligjin original dhe që u miratua nga parlamenti me vetëm ndryshime të vogla. Ndryshimi në legjislacion dhe krijimi i strategjive ka qenë një shenjë e vullnetit të vazhdueshëm i Shqipërisë për përmbushjen e standardeve të Bashkimit Evropian. Nga një reformë e kodit penal në vitin 2013 u futën edhe mbrojtja ndaj krimeve të urrejtjes dhe gjuhës urrejtjes bazuar në orientimin seksual dhe identitetin gjinor. Sidoqoftë, paragjykimi ndaj personave LGBT mbetet ende i madh në praktik, një situatë ngjashme diskriminuese vlen për minoritetet etnike dhe fetare siç janë romët. Romët përballen me diskriminim të konsiderueshëm në arsim, kujdes shëndetësor, punësim dhe strehim. Jemi rikthyer në studion e nderuar dëgjues në këtë transmetim të Drejt për Drejt në Radio Tirana në emisionin Europa për të gjithë. Po flasim pikërisht për masat antidiskriminim, në fakt zgjedhur edhe një komisioner i ri, Zoti Robert Gajda, i cili është zgjedhur dy javë përpara dhe është pak ka pasur ca konsensime nga shoqëria civile, gjithsesi kjo ka qenë është një çështje tjetër diskutimi, ndoshta do ta ftojmë në studio në javët në vijim për të folur për çështje që lidhen me titulli i emisionit tuaj është shumë original, Europa për të gjithë dhe Shqipëria duhet të jetë për të gjithë dhe ky kapitull për mbrojtjen për diskriminimin dhe një nga pesë kushtet që kemi ne është për mbrojtjen e drejtëve të njerëzit në vend. Një pyetje shumë thjeshtë, ka diskriminuar janë komunitetet në Shqipëri? Janë të diskriminuar, janë të diskriminuar në aspektin e dhënjes së shërbimeve nga administrata publike. Nuk janë të diskriminuar në nivel shoqëror me njëri tjetrin, por në nivelin e aksesit në shërbime, në spitale. Janë të diskriminuar dhe do të isha edhe në studio tjera për të ta ricituar këtë thënie. Ajo çfarë do të theksoj edhe një herë është që kjo analizë tregon pikërisht që kuadri ligjor ekziston. Ne e kemi të mirë, nuk ankohemi dot për këtë pjesë. Domethënë ajo çfarë na mungon është pikërisht implementimi, zbatimi në domethënë i këtyre ligjeve kaq të mira të hartuara, të shkruajtura e me radh. Kështu që dhe në rastin konkret dhe për ligjin mbi diskriminimin, kundra diskriminimit pikërisht, mund të themi që është një ligj shumë i mirë që i parashikon gati çdo gjë që është e nevojshme të parashikojë. Puna është tek zbatueshmëria e tij. Dhe atë çfarë diskutonim edhe me kolegët pak më përpara, domethënë nga një takim i zhvilluar para disa ditësh nga delegacioni europian, u vure që edhe në raportin e ri pikërisht e njëjta frymë qëndron, që është kjo e të bërit të ndjerit sikur ekziston në një jeton në një Shqipëri pa paragjykime, jeton në një Shqipëri pa diskriminim, në një botë perfekte dhe një nga përfaqësuesit e një nga komuniteteve që e ndjejnë veten më të diskriminuar pikërisht këtë parashtroi që nëse do të ishte kaq perfekte atëherë pse ne nuk ndihemi kaq të lumtur sa çdo duhet të ishim normalisht. Edhe me këtë doja ta mbyllja pak a shumë këtë reflektim që nuk na e kanë fajin ligjet i kemi, ne kanë fajin vullneti politik dhe shpeshherë implementimin i tyre. Faleminderit, do të kalojmë kapitullin numër 24, inserti, ju lutem dhe rikthehemi sërish në studio. Kapitulli 24, azili, ligji për azilin i përafruar me akuis të Bashkimit Evropian. Nevoja për rregullin ligjor të ligjit për azilin, si dhe të kapaciteteve administrative e financiare për të zbatuar legjislacionin ekzistues, veçanërisht planet e veprimit për azilin dhe migracionin, kanë qenë rekomandime të Bashkimit Evropian për Shqipërinë që nga raportet e para për vendin. Deri tani Shqipëria e ka plotësuar kuadrin ligjor dhe në tetor 2014 përditësoi ligjin për azilin në Republikën e Shqipërisë. Një nga rrisitë e këtij ligji është ndalimi i dëbimit, i cili zbatohet kur personi në fjalë konsiderohet si rrezik për sigurinë e Republikës së Shqipërisë ose është dënuar për një krim të rënd, deri në minimum prej 7 vjet burg. Përveç përmisimeve të mësipërme, Drejtoria për Azil, që është organi niveli të parë në Ministrinë e Brendshme, si dhe përgjegjëse për koordinimin e politikave të përgjithshme në këtë fushë, tani ka staf të mjaftueshëm.
Megjithatë, raporti i Komisionit Evropian i vitit 2016 theksoi përsëri nevojën për të marrë masat më njëshme dhe të vendosura për fshi, edhe nëpërmjet mekanizmit të monitorimit të liberalizimit të vizave për të trajtuar me sa më efektivitet aplikimet e pabazuara për azil në Bashkimin Evropian dhe për të përmirësuar më tej kapacitetin e saj për të marrë me flukset e ndryshme të migrimit. Nga ana tjetër, sa i përket situatës aktuale globale të azil kërkuesve dhe refugjatëve që vijnë kryesisht nga vendet e lindjes mesme dhe Afrikës Veriore dhe që shkojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian, kapaciteti i Shqipërisë për të trajtuar fenomenin është i nevojshëm. Deri tani Shqipëria nuk është prekur shumë nga kriza e refugjatëve në krahasim me vendet fqinje. Atëherë, në shumë pak kohë, ligji për azilin i parafruar me AQIS është një situatë e cila duhet ballafaquar. Në fakt, pjesa e fundit thot nga ana tjetër për sa i përket situatës globale të azil kërkuese edhe refugjatëve që vijnë kryesisht nga vendet e lindjes mesme Afrikës dhe shkojnë drejt vendit BE, kapaciteti i Shqipërisë për të trajtuar fenomenin është i nevojshëm. Nga ana tjetër ne kemi problemet se na me largohen. Që ju lutem nga një fjali edhe Një fjali nga unë është që kapitulli 24 ashtu si dhe 23 nuk është i lehtë, përkundër azi është i vështirë dhe mos harrojmë që për këtë çështje që ne trajtojmë azili, çështje të sigurisë, po pa diskutim, dhe këto janë edhe ato çështje të cilat ne në një farë mënyrë edhe ndanojnë pak sa i përket lobimit të njërit vend apo të tjetrit, atë që ne folëm që në këto dy muaj ne duhet të rregullojmë sepse kemi vende të cilët janë skeptik për arritjet tona. Në lidhje me azilin, kemi akoma probleme sa i përket legislacionit, po për tek kësaj ne kemi akoma probleme për sa i përket personave, stafit dhe nevojës për trajnime të mëtejshme dhe sigurisht edhe nivelin e bashkëpunimit ndërinstitucional. Në këtë aspekt, duhet them që ligji për azilin është testuar gjatë dy viteve të kaluar, ne kemi pasur plot azil kërkues nga linja mesme, siç e that ju duke cituar progress reporting nga Siria dhe Iraku dhe disa vende të tjera, por problematikë tjetër që është shfaqur në mungesën e kapaciteteve është me faktin që në Shqipëri rikthehen emigrantë shqiptarë në vendet për shkak të krizës ekonomike në Greqi, në Itali dhe në disa vende të tjera rikthehen në Shqipëri dhe kanë një mungesë riintegrimi në shoqëri. Pra, ligji, ato që tha Dalina, ka disa mangësi, besoj është në këtë aspekt, sepse kemi një mungesë të theksuar të kapacitete për riintegruar në shoqëri, në shkolla, në dhënien e disa shërbimeve parësore. Nuk kemi kohë. Dhe jo vetëm okay. Mungesë kapacitetesh, por unë kuptoj që sa i përket jo vetëm të rikthyerve nga emigracioni, por ne kemi edhe në çështjet e sigurisë ne kemi probleme dhe me riintegrimin e të kthyerve të luftëtarëve të huaj. Dhe kjo nuk është pa diskutim nevojë për rritje kapacitete, por duhet edhe okay. Pak më shumë vullnet. Atëherë regjia, shkojmë tek inserti rast dhe rikthehemi në studio për mbylljen e emisionit. Lufta kundër krimit të organizuar, roli i shërbimeve të inteligjencës dhe i mekanizmave mbikëqyrës në funksion, themelimi provave fillestare mbi hetimin e krimit të organizuar. Krimi organizuar mbetet një shqetësim serioz në Shqipëri, pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të luftuar këtë fenomen. Lufta kundër krimit organizuar ka qenë në qendër të vëmendjes së Bashkimit Evropian dhe autoriteteve ndërkombëtare shumë kohë më parë. Në këtë drejtim, Shqipëria ka ngritur një kuadër ligjor dhe institucional për ta trajtuar këtë problem. Në tre vitet e fundit, Shqipëria ka përditësuar dhe vazhdon të zbatojë strategjinë dhe planin e veprimit për luftën kundër krimit organizuar dhe trafikimit. Në dhjetor të vitit 2016, qeveria miratoi strategjin për sigurinë kibernetike 2015-2017. Po atë vit, qeveria miratoi strategjin 2014-2017 për luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe planin e saj të veprimit, së bashku me planin e veprimit për parandalimin dhe luftën kundër kultivimit të bimve narkotike. Megjithatë, sipas raportit vitit 2016, numri i dënimeve të formës prerë për rastet e krimit të organizuar është ende i vogël, duke shënuar një rritje të lehtë në vitet e fundit. Përveç kësaj, ekziston mungesa e përdorimit sistematik dhe efektiv të hetimeve financiare
me objekt antarë të dyshuar të grupeve të krimit organizuar. BE ka kërkuar edhe konfiskimin dhe sekuestrimin e pasurive dhe dënimin e formës së prerë të rjeteve kriminale. Sidoqoftë, pavarësisht rekomandimeve, provat për ngrirjen dhe konfiskimin e pasurive të fituara në mënyrë të palishme mbeten të pakta. Edhe më shqetësues është fakti se krimi organizuar duket se ka krijuar lidhje të forta me politikën. Ligji i dekriminalizimit i miratuar në fund të vitit 2015 pati rezultate të vogla në largimin nga postet publike të personave të inkriminuar dhe ende nuk e ka trajtuar problemin e depërtimit në strukturat e shtetit të krimit organizuar. Një minutë kohë e fundit për fundimtare, vetëm për një përmbledhje në krimin organizuar, siç e tha edhe raporti, shumë pak është realizuar. Te krimi organizuar ne edhe shoqëria shqiptare dhe institucionet e Bashkimit Evropian kërkojnë rezultate shumë të qarta. Ne kemi parë një angazhim të diplomatëve të atëshuar në Tiranë, ambasadorit amerikan Lu dhe ambasadorës së BE-s në Tiranë zonin Zvlautin, të cilët flasin për familje mafioze, për grupe kriminale në Shqipëri, të diplomatëve të peshë të mëdhej që duhen të kapur dhe për vetë ministrin e brendshëm, i cili përmes si them aksionit për forcën e ligjit ka bërë një mapatur, një hartëzim të grupeve kriminale në gjithë territorin e Shqipërisë, të cilës siç e tha dhe Encerti shumë mirë, janë të rrjetëzuara dhe lidhura me grupe kriminale në Itali, në Holland. Përparimet duken tek arrestimet, tek procedimet, referimet në prokurori dhe unë vazhdoj të mendoj që nuk ka, domethënë, përparime konkrete, ashtu si edhe mund të shohim edhe tek raporti i 2018-s, që pavarësisht se në fillimin e tij citon një lloj përparimi, po të futesh në brendësi dhe ta lexosh pak më me vëmendje në thellimin e vet, thot pikërisht këtë, domethënë që nevertheless pavarësisht Shqipëria vazhdon të qëndrojë të jetë burimi kryesor i kanabisit, i trafikimit të kanabisit në Europë. Kështu që sado përparime të ketë, domethënë unë nuk shoh. Falenderoj për pjesëmarrjen në studio, zotin Lavdrim Lita, shumë faleminderit për prezencën tënde ekskluzive këtu. Falenderoj zonjën Dalina Jashari, shumë faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit, pavarësisht se nuk më lë ta them fjalën e fundit, po di që s'ke kohë, e lëm për një herë tjetër. Dakor. Gjithsesi uroj që mos mbeten gjëra pezull, po herës tjetër do t'i konsumojmë. Dhe falenderoj zonjën Artela Mitrushi për pjesëmarrjen ekskluzive në kanalin e studion e Radio Tiranës. Uroj dhe besoj që herës tjetër të jemi sërish duke diskutuar disa nga çështjet të cilat do të diskutohen në ekipin negocjator. Faleminderit. Nderuar dëgjues të Radio Tiranës, ky ishte emisioni Europa për të gjithë, një transmetimi drejt për drejt radiofonik. Në javën e Europës, të enjte në javës tjetër, e ftuar në studio, ambasadorja e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, zonja Romana Vlautin, në një tregim mbi atë çfarë ka arritur në 4 vite diplomaci si kryesuese e delegacionit evropian në Shqipëri, por edhe vlerat që na bashkojnë dhe vlerat që na ndajnë me Europën. Një miqësi e gjatë kjo, e cila duhet përfundojë natyrisht në fejes, në këtë shaka europiane ose shqiptaro-greke. Gjithsesi, për më shumë na ndiqni direkt të enjtën e ardhshme në orën 18:00 me ambasadoren e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, zonjën Romana Vlautin, në një tregim ekskluziv për Radio Tiranën. Europa ishte premtimi më i madh i Shqipërisë postkomuniste. Sot Europa është ende premtimi më i madh për të ardhmen e përbashkët europiane të rajonit ku jetojmë. Sot Ballkani perëndimor ndodhet në një proces integrimi shoqëror dhe ekonomik për të qenë pjesë e familjes europiane. Europa sot, arritjet, sfidat dhe procesi integrimit evropian të Shqipërisë vijnë në një prodhim të Radio Tiranës në emisionin Europa për të gjithë.